në këtë proces të rëndësishëm, unë sot bashkë me zëvendës kryeministrin, Selmana, i cili është përgjegjës komplet për portfolion e rendit dhe ligjit në kuadrët e qeverisë dhe me ministrin e brendshëm Veliu dhe me ministrin e ekonomisë dhe ambientit Kuqi, të dy ministrat ku bin pjesa më ma dhe pozitave të larta drejtuese brenda institucioneve të Kosovës në ndërmarit publike dhe në agjensit e tjera. Jemi zotu që së bashku me partnerët tanë britanik të sigurojmë dy gjëra gjatë këti procesit të rekrutimit, e para transparencë të plot në këtë proces dhe konkurrueshmëri për të leju që njerëzit me përgatitje më të mira mbi baza meritore të vinë në këto pozita. Besoj që me sot po përmbushim një zotim të rëndësishëm të qeverisë për të siguru që njerëzit që mërohen në pozitat larta publike, lirohemi pra nga jo mania edhe problemi nepotizmit dhe problemeve të rekrutimit, ne do të kujdesim bashkë personalisht me ambasadorin që kjo marrëveshje të zbatohet pik për pik. Ju si media, si shoqëri civile dhe si qytetarë do të keni mundësi që në detale të mbikëqyrni procesin e rekrutimit dhe unë jemi bindur që do të arrijmë që të kemi të fusim brenda njerëzit më meritorë në për institucionet tona. Faleminderit edhe njëherë ambasadorit dhe qeverisë së tij për këtë mbështetje edhe me kuadro edhe financiare në këtë proces. Prej nesër ne fillojmë procesin e rekrutimit, cilin e kemi shty deri më tash, derisa e kemi nënshkru këto marrëveshje. Do të kemi edhe partner të tjerë që do të na mbështesin në këtë proces. Tash kjo është një temë tjetër. Ato janë emërime politike, të cilat ne i bëjmë në bazë të marrëveshjeve politike që kemi me gjithë partnerët e koalicionit, duke ju përmbajtë kritereve që i kemi vendosur në marrëveshje, edhe numri antarëve në për kabinetet ministrave dhe zëvendës ministrave përcaktuar me rregullore të qeverisë. Ato që bëjmë sot është propozita që nënshtrohen ligjet për funksionarët, për zyrtarët e lartë publik, edhe ligjet për ndërmarrjet publike dhe ligjeve tjera në përzgjedhjen e zyrtarëve publik. Pra kjo marrëveshje është për këto pozita. Për të parën unë mund t'ju them një gjë. Nëse ka një argument ligjor që dikush është caktuar në pozitën kundërshtim me ligjin, përgjegjësinë marr unë më njëherë për të marrë veprimet e duhura. Ato që kemi bërë dje në mbledhje qeverisë, e kemi formuar një trup që është këshilli i ekspertëve brenda zyrës së kryeministrit, i cili do të mbështesë profesionalisht procesin e dialogut. Në krye të procesit dialogu në bazë të kushtetutës është kryeministri, i cili koordinon punën, bën ndërlidhjen edhe të forumit të liderëve të partive politike, edhe të këshillit e ekspertëve, i cili do të ketë një si këshill do të ketë një koordinator shtetëror për dialog, cilin do ta emëroj së shpejti, edhe mandej komunikimi me kuvendin, kuvendi veç është dakordu që në bazat rregullta përmes një rezolute e cila pritet të kalojë në kuvend, unë do t'i raportoj kuvendit për çdo zhvillim procesin e dialogut. Padashu të përsërit atë çfarë kam thënë me herët në kuvend. Milioni që të shpreh edhe këtu, kënaqësin time për nënshkrimin e memorandumit të mirëkuptimit mes ambasadës britanike dhe qeverisë së Kosovës, që mundëson vazhdimin e mbështetjes britanike për rekrutime meritori në Kosovë. Nënshkrimi e kësaj marrëveshje, jeje, ishte kërkesa e parë që kryeministri kishte ndaj meje. Prandaj, jam i lumtur që këtë mbështetje po jetësojmë sërish nga sot. Mirë po, mbërvajtje e marrëveshjes dhe puna e vështirë në fakt fillojnë pas në nënshkrimet. Përvoja e kaluar tregon se rekrutimet profesionale dhe transparente vazhdojnë të mbesin një sfide madhe për Kosovën dhe institucionet e saj. Një sfide re është edhe përgatitje profesionale dhe mënyra e centralizuar e rekrutimeve në administratën shtetëror. Si pas ligjit të ri, për zyrtarët publik. Ne jemi të gatshëm të ju ndihmojnë në nivelin e lartë drejtues. Inkurajoj të gjithë qytetarët e Kosovës, të cilët kanë përgatitje profesionale dhe plotësojnë kushtet të aplikojnë. Raportet e auditorit kombëtar dhe gjetjet e shumëta problematike janë shenje të mjaftueshme që institucionet publike kanë nevojë për më shumë profesionist dhe njerëz me integritet. Dua të ritheksoj edhe njëherë atë që farë kemi thënë edhe më parë,
Suksesi i këtij projekti do të jetë suksesi Kosovës. Dështimi i proceseve rekrutuese dhe emërimet jo meritore do të jenë dështime të Kosovës dhe institucioneve të saj. But today we're starting a new stage and a new step. And the Prime Minister and I have both agreed that we will work to make this a success and to do so to our mutual satisfaction. So I start with an optimistic approach, and I believe we can make a success of this. It may not be easy, and as I've just said, you know, the hard work starts now, but we're ready to work together to make this a success, and we will.